Zbrastir, dikur i fuqishëm isha, plot energji e lumturi. Musat e heshtura në qiell më ngrinin lart, me krah ere fluturoja, i fuqishëm, zemër plot, se i plotësuar qëndroja. Gjithandej, por era më griste. Pastaj erdhi koha e zbrastirës. Nuk e ndjeja veten si dikur, nga shokët, miqt dhe dashamirët, e tëra ajo dashuri humbi. U shndrova në shpirt të heshtur nga ajo zemër që më dhen. Nga vetvetja ishte pa korrektësi të kërkosh një eklips jete. Një jetë që nuk është e pëlqyer të kërkosh nga diçka të thjeshtë. Vdekja as pak nuk më trendi. Erdhi koha që nga vetvetja asgjë s'mund të kërkoja. Në atë kohë sonambull, para syve shihja krijesat të gjithësisë. Si në ëndra më thoshin, mjaft ke jetuar. Koha për përjetësi ka ardhur. Atje patjetër duhet të shkosh, sepse këtu në zbrastir ndjen. Erdhi koha që njerëzit dhe më të afërmit nga mosdurimi do të harrojnë, kur atje shkon vetëm kujtimet e veten e ri. Mos i harro, lëre një fjalë me vlerë. Për mortje nuk dua as lot e as fjalë.